edhe kur nuk i ftuam zgjedhjet. Kështu kemi gabuar që nga viti 2013. Prandaj, ky absurd erdhi në këtë pikë, ku Lulzim Basha doli humbësi vetëm, tani që Sali Berisha humbi fytyrën me bojën e zezë të listës non grata. Por do, apo nuk do, Sali Berisha, ti e kryetari legjitim i Partisë Demokratike. Dhe mitingu i 11 vjetorit nuk e ndryshon dot këtë fakt. Pavarësisht pranisë atje të atyre delegatëve të kuvendit që votuan shkarkimin e Bashës, askush nuk e di numrin e tyre sepse shumica e delegatëve u provuan që janë sot këtu. Ai miting ishte dhe mbetet nul nga pikpamja ligjore, formale, statutore, por ama asnjë nga arsyet që i quan atje ata demokrat në 11 vjetor nuk është nul nga pikpamja morale, politike, strategjike për Partinë Demokratike. Sepse po, ne nuk kemi arritur të fitojmë disa herë rresht edhe prej masakrave zgjedhore apo pavarësisht masakrave zgjedhore. Sepse po, duhet të mbaje kryetar të njëjtën linjë parimore të PD-s siç bëm me non gratat e mëparshëm, kur me sekonda nxorret deklaratat për përjashtim nga politika dhe jo të bëje parimorin me non gratat e kampit kundështar, ndërsa me non gratën e kampit ton u shmangëm disi. Sepse po, ne duhet ballafaqoheshim me faktin zgjedhor, jo duke u fshehur pas masakrave zgjedhore bashkë me Sali Berishën, që në fakt 8 vjetë rresht të bëm buroj dhe kur nuk e tha një fjalë kritike për ty, derisa ju prek interesi personal. Ti duhet ballafaqoheshe me faktet zgjedhore, duke analizuar ato me dignitetin intelektual dhe duke ndërtuar një model leadershipi demokratik, gjithpërfshirës, strategjik, por mbi të gjitha një model moral leadershipi. Sepse po, ne duhet bënim skuadra deputetësh përfaqësuese me pëlqimin e bazës. Sepse po, ti duhet krijoje hapësirë për të gjitha vlerat dhe figurat e krijuara në vite nga kjo parti dhe jo forume gjysmake në kërkim servilizmit të antarëve tyre. Por ja që në këtë sherr brenda familjes tonë, paradoksalisht ti ke sot një avantazh të madh, zoti kryetar. Sepse ti je më i pafajshmi në këtë mes, dhe pikrisht Sali Berisha është fajtori më i madh mes nesh, megjithëse dhe ne tjerët si jemi më pak fajse ti. E përsëris nga pikpamja njerëzore unë ndjej keqardhje të madhe për damkosjen fatale të Berishës. Nuk e hedh dot poshtë kurrë miqësinë e ti pa interes me mua, megjithëse besoj sot që miqësia ime pa interes me to do të vijoj, por e tia në fakt do kthehet në një armiqësi klasore, ndaj meje. Nuk më ka trembur kjo, as nuk më tremb as pak, as kur i vendosi hienat e veta me sulme vulgare, madje kam qeshur me keqardhje në mënyrë ironike. Partia Demokratike fatkeqësisht nuk e ndimon dot Sali Berishën, duke bërë harakirin që ai naftoi të bashkohemi, sepse Sali Berisha s'ka më asgjë për të humbur, por Partia Demokratike nuk mund të humbas çdo gjë për të ngushëlluar egon e pakufishme të tij. Por më tepër unë nuk mund ta amnistoj dot atë për një nga fajet e tij më të pajustifikueshme. Duke kërkuar ndjes foltore në foltore se përse e mbështeti Bashën, ai nuk e shlyen dot fajin për faktin se kurr nuk e hapi gojën 8 vjet rresht. Ai dhe vetëm ai, së pari ai, e mbrojti Lulzim Bashën nga çdo vranësirë e motit ton politik, duke krijuar botërisht iden se Lulzim Basha ishte zgjedhja e tij e paprekshme. Kur asnjë vranësir humbjesh apo dështimesh nuk u kthye me rrebesh mbi kokën e kryetarit ton, sepse Berisha ishte rrufepritja e plot fuqishme mbi çatinë e zyrës tij. Madje ishte Berisha që vrapoi parit shpallte masakrën zgjedhore pas humbjes së 25 prillit, duke shpallur Bashën një fitimtar të vjedhur. Por akoma më keq, duke kërkuar ndjes foltore më foltore, pse e mbajti në supe Lulzim Bashën, ai nuk e shlyen dot kur fajin e stërmadh.
të abuzimit me ndjenjat, me respektin e demokratëve ndaj tij, për ta kthyer Partinë Demokratike në një foltore turpi kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kujt e tregon Sali Berisha ambasadorin sovjetik dhe në emër të kujt ai merr përsipër të vendos një paralele turpshme midis Bashkimit Sovjetik dhe Shteteve të Bashkuara? Kurrën e kurrës në emrin e asaj gjenerate që u inspirua nga Amerika dhe jo nga foltoret Duma-Bashës në për hotelet e Amerikës, dhe kurrën e kurrës në emrin e Partisë Demokratike, kurrën e kurrës në emrin tim dhe kurrën e kurrës në emrin tuaj. Kujt ja tregon Sali Berisha korruptimin e qeverisë amerikane dhe në emër kujt flet ai, duke akuzuar Departamentin e Shtetit si një vegël mafje, si kur po flet për një qeveri të Amerikës Latine dhe jo për Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Kurrën e kurrës, kjo akuzë monstruoze ndaj Shteteve të Bashkuara nuk mund të legjitimohet as me vulën e vjetër të PD-s, as me logon e vjetër të PD-s, as me sedrën e vrarë të kryetarit të vjetër të PD-s. Kujt ja tregon Sali Berisha dhe në emër të kujt, përveç se të interesit titi, personal, krejt personal, flet ai për pabesin, besprerjen, apo shkeljen kanunore të lulzim bashës ndaj lirisë, sovranitetit, demokracisë? Unë nuk e di çfarë bese i ka dhënë lulzim basha Sali Berishës dhe asë nuk e kuptoj cilin nënt kanunit ka shkelu lulzim basha, duke vendosur më në fund interesin e Partisë Demokratike mbi interesin personal të sej cilit. Dhe të Sali Berishës. Por unë e di që kurrën e kurrës nuk është shkelur interesi dhe as statuti i Partisë Demokratike, duke pezulluar Sali Berishën nga grupi i saj parlamentar. Sali Berishën, Partia Demokratike dhe të gjithë ne e kemi mbajtur majt kokës si një idhull absolut. Dhe nëse dikush i ka borxh dikujt për këtë plagë të madhe që ju hap sot PD-s, me siguri nuk ja kemi ne borxh Sali Berishës që të na katandis nga një parti demokratike në një sekt Duma-Bashës anti-amerikan, mbase as Sali Berisha nuk na ka borxh ne të zgjedhurve të PD-s asgjë, po pa diskutim ai ka shumë borxhe demokratëve të thjeshtë që për 30 vjet ndryshe nga ne nuk kanë marr asgjë nga Partia Demokratike. Kryetar, dua të them sot në sy të këtyre zonjave dhe zotrinjve, burrave dhe grave, ndryshe thon, që mbështetja ime pa kushte për ty ka marrë fund, ashtu siç ka marrë fund dhe respekti im pa kushte për autoritetin moral të Sali Berishës në Partinë Demokratike. Kushti im për të mbështetur ty është hapësh sytë, veshët, ndaj gjithë atyre demokratëve që janë pasoja e gjallë e verbrisë tonë në këto vite. Kushti im për të mbështetur ty më tutje është që ta lëmë atë verbrin 8 vjeçare të vetëm gjëmave të masakrave dhe të shikojmë së pari nga vetja, sepse duhet dhe unë mendoj që duhet jeni ju që të na çoni në fitore për teje e Tiranës.